Gjykata kushtetuese ka deklaruar që nga 429 vendime të marra prej saj gjatë vitit 2025, vetëm 85 për tyre ose 20% kanë qenë vendime përfundimtare, ndërsa pjesa më e madhe 344 ose 80% kanë qenë vendime mos kalimi për shqyrtim gjyqësor. Kjo shifër del nga raporti veprimtarisë që u publikua këtë të mërkur, u thuaj se gjatë vitit 2025 gjykata kushtetuese ka patur në ngarkim 605 çështje në total, nga të cilat 501 prej tyre kanë qenë kërkesa të reja nga 104 të mbartura nga viti 2024. Për vendimet përfundimtare të marra gjatë 2025-s, gjykatës kushtetuese i është dashur 4 muaj kohë për të shqyrtuar çështjen, ndërsa vendimet e moskalimit i kanë dhënë brenda 3 muajve. Një e dhënë që bën përshtypje se 97% e kërkesave të trajtuara nga kushtetuesja gjatë 2025-s janë bërë personalisht nga individ, ndërsa vetëm 3% janë depozituar nga subjekte të tjera si organizata, deputet, gjykata, presidenti dhe parti. Sa i përket llojit të çështjeve të trajtuara nga gjykata kushtetuese gjatë vitit 2025, 75% e tyre kanë qenë në kundërshtim të vendimeve të gjykatave të zakonshme, ndërsa pjesa tjetër përfshinin kushtetueshmërinë e ligjeve, të drejtat themelore, konflikte kompetencash dhe akte të pushtetit publik.